Come back home, okay? A u lal dura, qysh jene? Mos gjuje e se ke qkoptim, o zotni! Mo me qizme! O zot! O më i erdhe shefke? A, e lo, shef. O e erdhe, bre. O e nal do një farë ke qkoptimi të më gju me losa, me papuqe, me qizme. Këndë më sosë. Para ho do u krymë më ati, shefke? Po e di, e kom për cilë. Kën? Para ho do në fësë kësë dhe? Aha! Hej, që shë vëdukë në anime? Ha? Shëmë mirë, gjdo dhe ta ma shëmë për më befasën, ha? Falë dhe, dhe shëmë.